ka vendosur zonjën Gjonaj si ministër drejtësie. Që mos kishte lidhje me sistemin. E para që mos kishte asnjë lloj lidhje me sistemin dhe e dyta ka marrë një zonjë profesioniste, sepse është një njerëz që ka një karrierë të gjatë në Komitetin Shqiptar të Helsinkit dhe një njerëz që ka një karrierë po aq të gjatë edhe në zyrën e avokatit popullit. Cila është surpriza? Pra është një njerëz që vjen totalisht nga bota e ligjit dhe nuk duket se ka këtu në një surprizë. Surpriza totale e qeverisë. Surpriza totale, unë nuk mendoj se kishte një surprizë shumë të madhe qeveria. Për mua ishte surprizë vetëm fakti që mendoja që do kishte shumë më tepër të rinj në fakt se sa Lorenz, surprizën vetëm, se s'të pyetëm. Surpriza më e madhe ishte që kjo listë nuk ishte surpriza. Duhet ishte po nuk habisë prania, por habisin disa mungesa të rëndësishme. Njëra prej tyre është mungesa e ministrës së mbrojtjes zonjës Kodheli. Po. Ndoshta një dëshmi e faktit që NATO e ka punët mirë në Shqipëri. Por dhe pranie e dy prej ministrave më të rëndësishëm të qeverisjes së shkuar, njerëzve që padyshim trazuan dhe prodhuan shumë debat për mirë dhe për keq, Sajmir Tahiri dhe Ilir Beqa. Njerëz të cilët nuk lanë kënd indiferent, indiferent në Shqipëri dhe patën një lloj karizme të caktuar. Pjesa tjetër pasaj ka të bëjë me mënyrën se si e ka konceptuar kryeministri qeverisje. Po. Këta emra nuk ishin letra pokerit, të cilët do të tregoheshin në tavolinë në momentin e fundit. Por mua normali do të ishte që para se të hyej në zgjedhje, po, minimumi 6 muaj, që në janar shqiptarët të dinin se kush do të ishte oferta socialiste për ministrin e jashtëm, për ministrin e brendshëm, për ministrin e mbrojtjes e kështu me radhë, po kështu edhe opozita që duhet të kishte qeverinë e saj hije. Mungesa e këtyre emrave që ko përpara, ballafaqimi të tyre me publikun, tregon që sërish pushteti i individit, pushteti i kryeministit që po pikturën që ju dhatë atje, në polifoton që ju treguat atje, është ajo që dëshmon një shkatë, më thënë që është lista e ti. I vetmi emër që ishte